Ma kam fshi kongën e re. Shka je të fol? Zit sollak jam, po do me ma këqyrë. E kom qitë një kongë të re, Moje Mira quhet. O moje mira, nga Gjakova. Jo po Kosova. O kërku zanin, s'ta ndëgjova. O moje mira nga Kosova. Faktikisht nuk ma kam fshi, po u dosha me bo re-upload, për sepse me këtë drejtat edhe licencën e kongës jam këtë në rregull, po e kam bo një defekt në audio, kur prej montazherit edhe tash u duf me qitë për zyti, edhe herë s'po marin, sepse i qatë shumë dashni më keni dhonë, qatë shumë e keni përdor kongën, e më keni qu story edhe privata edhe kështu, sa që jam shumë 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 mirënjas, shumë falenderus për krejt dashnin që ma keni dhonë. Ky rikthim më konë goxha nice, e jeni të cilësu si konga verës, po ko qetni se që kjo është veç fillimi, hallo, hallo, ka sa në më ardhë. Ane gjatë ita.